Klubi i Lecces ka marrë vendimin për të ardhmen e Ylber Ramadanit, i cili është kthyer përsëri në titullar të paprekshëm në radhët e ekipit që luan për mbijetesë në Serie A. Mesfushori kuqezi po luan në vitin e tij të tretë radhazi në elitën e futbollit italian me fanellën e këtij klubi dhe ka qenë shpeshherë protagonist me lojën e tij. Ndaj edhe Lecce nuk ka ndërmend që të heqë lehtë dorë nga futbollisti, kontrata e të cilit skadon në mbyllje të edicionit në fjalë. Ka qenë vetë Pantaleo Corvino, përgjegjësi i departamentit teknik të Lecces, ai i cili ka shpjeguar para gazetarëve se klubi do të ushtronte klauzolën që kishte vendosur në kontratën e disa futbollistëve të veçantë për të zgjatur marrëveshjet me një tjetër vit. Kemi një opsion për rinovimin e Gallo, Ramadanit dhe bandës, të cilën do ta vendosim në zbatim për të zgjatur marrëveshjet, tha Corvino para mediave, duke zyrtarizuar kështu vendimin për mesfushorin e kombëtares shqiptare, i cili do të mbetet pjesë e Lecces të paktën deri në verën e vitit 2027. Gjithsesi, nuk përjashtohet mundësia që palët të ulen në tavolinën e bisedimeve për të firmosur një kontratë të re afatgjatë mes tyre.